Krerët e partive opozitare bën homazhe në Reçak duke kërkuar një zëri që Serbia të dënohet për genocid dhe për spastrim etnik në Kosovë. Masakra Reçakut është një ndër aktet më të errëta të historisë njerëzore. Aktet të tilla dhe për më tepër mospendesa e Serbisë ndaj akteve të tilla dëshmon jo vetëm një histori të dhëmshme të Serbisë ndaj popullit Kosovës, por edhe një të ardhme të zymt. Për fat të keq, ajo që në çdo përvjetor e theksojmë është fakti që ende drejtësia për viktimat e pafajshme civile të kësaj masakre dhe të shumë masakrave të tjera që kanë ndodhur anë mbanë Kosovës, ende nuk është vënë në vend. Andaj na takon të gjithve si popull, na takon të gjithve si institucione, pavarësisht pozicioneve ku jemi, që të bëjmë gjithçka është e mundur, që drejtësia për të gjitha viktimat e pafajshme të luftës së Kosovës, të gjenocidit sërb ndaj nesh, të vihet sa më parë në vendin që meriton. E falenderojmë nga zemra Amerikën, NATO-n, sepse mund këtë ditë kthesha ndodhi edhe pas kësaj dite bota e qytetënuame e prime nga Amerika u vund për krahje, mbrojtje të popullit pa mbrojtur të Kosovës.